Po në këtë fshat, kur unë isha pak a shumë rreth 8 vjeç, nuk e mbaj mend mirë, unë pata atë ëndër. Për herë të parë, ëndërrova me Zotin Jezukrisht. Dhe në atë kohë, dhe në atë moshë, për mua Zoti ishte ai që më kishin mësuar. Ishte një skulptur, apo një piktur, një Zot shumë i largët, një Zot që ishte atje largë, miliona e miliarda kilometra larg, a ishte Zoti, tek i cili unë besoja në atë moshë paka shumë 7-8 vjeçare. Prandaj, unë nuk e kisha as iden, se si ishte ai Zot që Bibla na fliste, sepse Bibla na flet për një Zot në shpirt, një Zot të madh, të madhërisëm që mbulon dhe mbush gjithçka, ai është të gjithë universin. Dhe unë ndërroja me Zotin Jezukrisht, unë këtë e kam treguar shumë herë dhe në librin e përjetimeve, e tregoj këtë që. Dhe unë ndërroja që ishte fundi botës dhe kishte dy grumbuj apo male me trupa. Me trupa të vdekur, me kufoma, dhe Zoti Jezus ishte një njeri i zakonshëm, por i veshur me tunikë dhe me sandale, dhe ngjante një lloj me njerëzit arabisë të kohët e sotme apo të Izraelit që vishen me tunikë dhe me sandale, dhe unë dija që ishte Zoti Jezu Krisht, dhe unë isha i vetmi person i gjallë, dhe Zoti i kapte të vdekurit kufomat nga një krah dhe i hidhte nga një anë apo në anën tjetër. Dhe unë shihja dhe Zoti më thoshte, më ndimo për të zgjedhur shpirtrat për mbretërinë qellore. Dhe unë, i thash, po, Zotim, po, unë do të ndimoj. Le të themi që unë isha shumë kërkuese, i thash, po, Zotim, unë do të ndimoj, por kur mos më braktis, kështu i thoja unë. Më merë në lavdin tënde, sepse unë dua të rri me ty në lavdin tënde. Ai nuk më foli, por më lëvizi kokën duke më dhënë, duke më pohuar. Dhe unë fillova të punoj, dhe unë gjithashtu fillova të hidhja trupat, por i hidhja të gjithë kufomat për në qelë. Unë nuk hodha askën në ferë, edhe pse ishte ndarë ferë apo qelë. Unë të gjithë i hodha në qelë, të gjithë vazhdo e hidhja në qelë. Dhe kjo ishte ëndra. Dhe unë ngrita nga jo ëndër dhe kur nuk munda ta haroja, ta hiqa nga mendja ime dhe mbajta gjithmonë në zemër. Derisa, kur vajta 16 vjeç dhe pata mundësin për të lexuar Biblën herën e parë, unë fillova të lexoj Biblën dhe fillova të njoh Zotin në kishët ungjëllore, sepse kisha e Zotit filloi vite më pas, por unë mbaj mend që i kërko, i tregova nënës së pastorit këtë ëndër, dhe ajo më tha që kjo është një thirrje e Zotit. Ajo më tha këtë dhe mbeti në zemrën time dhe vëllezër unë sot. Të gjitha këto vite që kanë kaluar, duke i shërbyer Zotit. Mua më duket sikur ndodhi dje, sikur kanë filluar dje. Dhe unë i shoh ju. Unë ju shoh të gjithë juve dhe shoh frytin e të gjithë punës. Unë shoh frytin e të gjithë punës dhe lumturia tek unë nuk përfundon, nuk mbaron në zemrën time. Dhe vitet kanë kaluar shumë shpejt dhe unë i kërkoj Zotit që të zgjas kohën, sepse nuk e kam përfunduar të gjithë punën time, por do doja shumë që dhe ju, të gjithë ju, të vazhdonit hapat, të vazhdonin rrugëtimin, të vazhdonin besnikërin ndaj Zotit, sinqeritetin dhe besimin ndaj Tij.